Tani, do ju flasim për ngjarjen që ka shqetësuar gjithë Shqipërinë. Një djalë i ri, në rrethana të paqarta, vdes në duart e policisë. Që nga mënyra se si u ndalua, kamerat e policëve që ishin të fikura dhe që janë paguar ndërkohë qindra mijëra euro që të filmohet ajo që ka ndodhur në komisariat. Ngjarja është e rëndë jo vetëm se u shua një jetë e re, por edhe për faktin se policia nuk merret me kriminalit të vërtet, ata që të vrasin me pagesë pa pagesë, ata që kontrollojnë lija trafiqesh, por merret me ata që nuk kanë forcë përpara saj. Kriminalëve, policia u bën shoferin dhe bodyguardin në shumë raste, ndërsa të dobëve u bën kriminalin. E ndjekim. Pashë që ishin 3-4 patrulla dhe pashë që po rrifti larti bërbërisht brenda makinës. Ngjarja e rëndës së njëtës ka shokuar opinionin publik. Një 32 vjeçare gjeti vdekje në rrethana ende të paqarta në duart e policisë. Asaj policie që detyrë ka ruajtjen e jetëve tona. Më njëherë pas ngjarjes u servirën një pafundësi alibi shqetësuan dhe në përplasje deklaratash mes institucioneve. Në orët e para, policia u tregua konfuze në shpërndarjen e informacionit, teksa fillimisht deklaroi se viktima kishte gëlltitur një dozë me kokainë, ndërsa pak më vonë u tha se kishin qenë dy të tilla. Ndërkohë, një tjetër kontradikt u vuroi në përplasjen e deklaratave mes policisë dhe spitalit Nën Tereza. Nga njëra anë policia që deklaronte se Iri u vdiq në spital, dhe nga ana tjetër spitali që bënte të ditur se 32 vjeçari kishte mbritur pa shenja jetë. Por çfarë ka ndodhur në të vërtetë atë natë? Dëgjova që shpejt se iku. E kanë shëshuru vetë për në shpital, jashtë i kam rrë umërin në komisariat, shpital për shkujmë zekë. Ky person është dëshmitari kyçi kësaj ngjarje të rëndë. A ishte me viktimën deri në çastet e fundit të jetës dhe dëshmonsonte atë çfarë përjetoi, minut pas minuta. Duke dhënë detaje shokuese të gjithë se çfarë ka ndodhur atë natë. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Shiko, unë Milard në isha të natë, e kam taku para 2 orësh dhe e kam dhënë tek ish Finlandu. Unë do ikësha për punë time, a do ikësha të për punë të vetëm. Postaj, do ikësha të mërshë prapë, sepse Lardi ka një të gjithë kohës me mua. Edhe në moment ku më pokaloj aty, për balë me shpitalin Amerikan, dhe prakë, pashë që ishin 3-4 patrulla, ku rrifti Lardi bërbërisht brënda më kjesë. Të ka thënë që në ato momenta? Po, o nuk u legnu dikës në këna mësën. Aty ka pas kamra, po nuk e dikush më diket. Filmimet janë 100% sigur të që janë aty. Qa për burë një të shumë së është djali me smunje toke, edhe ku shqet ti, jam shoku vetë. Një nga policë të ishte edhe i, për qa për edhin të flasë e kyta, qa i udhimset, të shoqeron edhe ke. Imi shoqeron të dy, një kusisht. Lartë ishte në makinë e policisë, unë ishte në makinë tim, po isha pasenjerë. Edhe ishte edhe një efektive policie me mua, që ishte pasenjerë, ajo tha edhe kuksian, edhe gangster. Ti femër, zesh. As nuk po them do njëri, as nuk po them asgjë. Thjesht po them që djali ka këtë lloj problemi mos e prekni, sepse do t'u ngjelem dorë. Ndodhi kështu. Pra ju keni mbritur në vendin e ngjarjes në momentin që Learti është kapur nga policia. Pra nuk keni parë kur ai ka vrapuar, kur është ndjekur nga policia. Jo, këto i kam marrë vesh në komisariat që ju pas ka ikë 300 metra me vrap. Të 300 metra me vrap, ku shdoj që t'ishte, sigur t'kishte edhe 1 kile dhe t'ahithe. Ata po duen t'mullojnë policinë, dhe t'mullojnë. E jema ato djallë ka pasë. Edhe duke të gjuar gjitha këto lami që po jepen, jo ju gjetën drogë, jo për drogë dhe droge, asa për i dhe shpirtin. Për të gjdo version, gjdo gjë që shkruet për Lartin, për ngjarin e ndodhur, për vdekin e ti? Për komplet falso. E keni parë që ka nështruar dhunë, me qëpare e ka ngoditur? Shkinë me gërshta. Sa persona, sa polica? Me numër të ma nuk e di, po 2-3 pa tjetër. Një nga polica që ishte gjallëri, 20 vjetë, më të gjaj, 22 maksimume, e ishte gangster, nuk ishte polici. Pse e thoni këta? Sem sepse e tha, ju nuk me njifë një mu. Unë të ashtë tje polici, uniform, unë të shkush do, tje polici shtetë, tje për të mbrojtë. Jo për të nështë filmua. Qëfar bëndë në ato momente Learti? Ka reaguar? Learti ishte lidhë në pranga, nuk ka bo rezistencë fare. Gjëndja e ti shëndetësore si ka i qënë? Për pjesën e epilipsisë e ka marrë vesh para 2 javësh. Era pari që i ndodhi,
e kemi dërguar në spital. Patrulla e policisë ku ka qenë Learti, ka qenë para jush? Po. Keni parë gjithdhun? Këtë pyetje ma bëri dhe drejtori, Arli Veliu. Keni parë sa që makina mund të lëkundi. Nuk është rrugët tona, është në gjithë gropa. Pasa kohësh keni mbritur aty ju? Pasa minutash? 3-4 minuta mrapa. Kur kam mbritur në komisariat, më s'kom folë dot sepse Learti ka qenë i shtrirë. Pa ndjenja, po u përpolis të ty, këta nuk më dhanë që t'i jepsha asë ndim, mu është në lullë dira. Nuk i kanë dhanë asë lullë ndime. Dhe gjova që shpejt se igu, ndërkohë e lërmohë gjithë komisariati, igu Learti. Ju po thoni që keni parë në momentin e fundit që ka dhënë shpirt në komisariat? Po, aty ka dhënë shpirt. Shpirti ka dalë brënda rajonët, policisë, komisariat, nëmër të. Unë e njohë shumë mirë shokun tim, sigurisht mund t'i këtë folë me tonë tashpëra, edhe këta mund t'jenë atësaru, e mund t'kejnë ditë me durë, ama duhet t'a përnojnë. Ka pas shenja dhune në fytyrë në momentin që e keni parë të shtrirë për tokë? Ja se janë të zgjutë shumë, nuk prekën fytyrë. Mas koke, nga brinjët. Në momentin që jeni shoqëruar në komisariat, kush ju ka marrë në pyetje? Më kanë marrë shumë vetë në pyetje. Këtë version që po të them, që po ju them juve, më kam thënë atyre. Ka qenë Ardi Veliu, ka pyet, edhe prokurori po të njëjtë atë pyetje bote, këta tani kanë nxjerrë versionet e tyre. Jo ka vdek nga bidoza, jo ka vdek nga overdoza, që po thonë ta, s'ka lidhë fare. Ta turp të kemë, policat që kanë qenë atë natë, dhe të bujnë burë dhe dhe të thonë që po, ne u atëruam se na iku, vetëm se të vërtetë, mos shtojnë. Që Learti ka ndruar jetë nga? Nga torturat e këtyne dhe nuk e kanë kuptu që djalin e ka kap smundja që sa po e ka marrë vesh edhe i shkreti, se kanë kuptu sepse kanë qenë të agjituar dhe djali dhe shpirit. A vdisht Learti Kurti nga overdoza? Apo nga diçka tjetër për të cilën ende ka dyshime. Kushdo që lidh problemet e tij me këtë vdekje të parakoshme, thjesht po e vret atë për të dytën herë. Nuk pretendojmë që kjo intervistë zbulon të vërtetën absolute, por ama hedh dritë mbi një ngjarje ende të pasbardhur, të paktën për publikun. Nëse ky 32 vjeçar ishte apo jo me probleme me drejtsinë, kjo është një çështje që nuk ka as pak të bëjë me vdekjen e tij tragjike. Kushdo tjetër e din që në moment që personi ka vibracione dhe shkum, do të thoj që e ka diçka. I jepet një qelës e dora, kriminali më i madh mund të ishte, i jepet ndima. Mund së më lanë që t'i jep shandim, se po të më leshin, sigurisht, Learti sot ishte në mund.